Gushti ka filluar me trafik në rrugët e Lezhës. Gjatë fundjavës, trafiku ishte edhe më i rënduar, ndërsa mbrëmja së dielës kishte një trafik kilometrik. Dalja me njëhershme pushuesve nga zonat bregdetare të Shëngjinit dhe Talës, por rëndon ndjeshëm lëvizjen e mjeteve. Pavarësisht dislokimit në rrugë të një numri të lartë punonjësisht të policisë rrugore, sërish është e pashmangshme, shmangja e trafikut. Prej orës 18 deri në orën 21 të mbrëmjes së djeshme, superstrada që përshkon Lezhën nga Balldreni deri në Milot ishte thuajse bllokuar në drejtim të Tiranës. Numri i lartë i mjeteve në daljen nga Shëngjini ishte edhe shkaku kryesor i rëndimit të lëvizjes së mjeteve përgjatë superstradës. Për të përshkuar segmentin rrugor nga Balldreni deri në Milot, vetëm 20 km, drejtuesve të mjeteve u janë dashur më shumë se 2 orë për shkak të këtij trafiku. Policia nuk ka mundur të shmangë këtë rëndim të trafikut, por thjesht e ka monitoruar lëvizjen e tij deri në normalizim të situatës. Në ndihmë të policisë rrugore ishin edhe efektivet e policisë së rendit, të cilat kanë mbështetur planin e masave për të përballuar këtë intensitet të lartë të mjeteve. Shkak mendohet se është edhe largimi më i hershëm i pushuesve nga zona turistike këtë fund gushti. E po ashtu, edhe ardhja e migrantëve. Ekspertë të policisë rrugore janë të mendimit se tashmë do të ketë një normalizim të trafikut dhe lëvizje pa probleme. Megjithatë, muaj gusht pritet të ketë një rëndim të vazhdueshëm të trafikut, ndërsa ajo çfarë nevojitet është një sensibilizim i drejtuesve të mjeteve për të respektuar rregullat e çarkullimit rrugor.